الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله نفاندريم أتاء مضريم بتين ديم لفالك كيم صلوات ذا سلامة بيغاميري صلى الله عليه وسلم يلتسيم Në këtë mbrëmje do të dalim pak nga argumentet fetare dhe nga sqarimet akademike ose këshillat akademike për të përmend një të vërtetë historike, namazi dhe shqiptarët. A thu vallë, insistimi namaz është diçka e re, kujdesi për namazin është diçka që tash na e kemi imponu si vlerë, apo ka qenë e pranishme tek na prej nga koha kur jemi bo muslimanë. E vërteta fletë, prej shumë argumenteve historike dhe gojdhanave të shumëta që akoma folën në për odat tona, se namazi ka qenë shumë thellë e ngulitur në mendjen, zemrën dhe realitetin e popullit besimtar musliman shqiptar. Dhe ata janë falën të gjitha situatat, janë falë edhe në situatat dhe më thonë të paqes, ma dje dhe të luftës, situata të dasmës edhe situata të mërzisë, ma dje dhe në fush, edhe kanë shku të punojnë. Jo më lartë para disa mbramjeve, më një ndej të lirë pas iftarit, po më tregon një besimtar se si gjyshje e ti, kjo besimtar i ka 60 e kusur vite. Dhe thotë, tregon për gjyshjen e vetë, tregon për situatë para 100 viteve, kur ajo, edhe kur ka shku në fush, të punon në fushën, e ka bo një, do thotë, një kaqub ose një shtëpi të improvizuar prej gjetheve, prej drujnve, atje në fush dhe e ka falur regullisht namazin. Kemi na shembuj të shumë të pleqve që edhe në kohën e komunizmit, edhe pse shteti va ka ndalu, edhe kompania ku ata kanë punu nuk ka leju, ka pas musliman shqiptar që e kanë falë namazin. Dhe kemi disa sosh, nuk është një, që të regonë se namazi ka qenë i panishëm me të madha në mesin e besimtarve dhe këtë e ka dëshmu mas mirti numri i madh i gjamiave që ka eksistu në qendrat shqiptare që sot me arfyet të ndryshme në kohën e komunizmi i kam prish dhe vazhdojnë kryetart e komunave tona ti betonojnë gjurmët e fundit që kanë betë për atyre gjamiave që janë rënu në kohën e kaluar e sot dështë kanë betë vetëm themelet apo kanë me disa qeshma që kanë qenë për rreth gjamiave. Dhe numri i madh i gjamiave dëshmon dhe tregon në çdo lagje, madje në një lagje të vogël ka pas më shumë se një gjami, që tregon për rëndësinë e madhe që ka pas namazi në mesin e popullit tonë. Dhe kjo ka qenë e pranishme derisa ka ardhur komunizmi, madje u lejua që vetëm të shqiptarët në Ballkan këtë një komunizëm ekstrem militant, si që ishte ajo që ishte në Shqipëri, e nuk ndodhi me asë një popull tjetër një komunizëm i tillë, agresiv dhe kundështar i madh i feve në përgjithësi dhe islamit veçanti. Por edhe në atë kohë, kemi raste të njerëzve që kanë qenë të gatshëm të braktisin familjen e tyre, shtëpijat e tyre, fshatin e tyre, e që kënë tjetojnë në shpela për të ruajtur namazin dhe të ruajtur agjerimin. Këtë kjo të regonë se namazi është kuptu shumë mirë nga popullë i shqiptarë në kalumen, e kanë ditë dhe vlerën dhe rëndësin, dhe nuk kanë lejuar që të ikë namazi e ta lanë të braktisin të rësisht. Dhe falendrojmë Allahun dhe Gjelal që për sëri, nga puna dhe kontributi o gjallarëve të kaluar të vjetër, dhe vazhdimësia e punës o gjallarëve tash e matutje, është që njerëzit për sëri u kthehen gjamiave, mbushen gjamiat me besimtar, madje dhe oboret. Kjo ndodhë për tash për taravi, për gjumo, e më stasin për bajrame. Dhe kërkeset e vazhduash me besimtarve për të bëdë gjamia të reja në metropolet shqiptare, është dëshmi se kjo namaz, ashtu si që ka qenë i pranishëm të kalumen, është edhe sot i pranishëm dhe do të shkon të i pranishëm edhe matutje. Allahu ne falëndrojmë për këtë të mira, dhe Allahu i lutemi që të ne shton këtë të mira, dhe të nëndimon të falëndrojmë ato, ashtu si që meriton madhrije ti, të bëhemi të vëmendshëm ndaj namazit, mbetet kjo simbol i madh i islamit dhe kjo obligim themelor në fejnë ton të mbetet i pranishëm në mendjet dhe zemrat e rinjisonë
dhe të vazhdon ki popull me namaz, se aty ku ka namaz dhe ku ka Kur'an, aty ku ka adhurime, aty është rahmeti Allahut, bereqeti ti, dhe aty ka marrë fitore me lejën ndihmën e ti. Allahu na bof të këtil, Zotë i shpëlejt, dhe selamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.